Reagon Ilnisa pas takimit me Miritonin, jam prekur shumë, e ftuar në përmjet një lidhje telefonike në emisionin Pardon My French me Jonidën dhe Arbrin, ka qënë gazetari Ilnisa Golli. Brëmin e së martës ajo bë pjesë e shtëpis për të surprizuar Miritonin, partnerin e saj me të cilin krejo një romans bronda Big Brother VIP. Hegështu gjatë intervjisës ajo ka folur për emocione që përjetoj pas takimit romantik dhe emocionues me Miritonin. Të them të drejtun, vazhdoj akoma edhe sot në mëngjes takimat të përjetim, jam shumë e prekur që nga mbrëm, doshta pak nga natyre ime që është kështu si që dhe mua më pëlqen kështu. Dua ta transmetoj, mua më ka bërë që të përjetoj atë ndjesi që kalova, kaq çuditshëm shumë sa e para, më la pa gjumë, dyta me zdi, po ambientohem dhe treta e kam non stop në mëndje. Pra shkova për të motivuar Miritonin dhe i gjeve të time duke më motivuar Miritonin mua.